Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Dy vdekjet nga vaksina kineze zbrazin sheshin Skënderbej, friksohen të moshuarit. Ditën e djeshme u raportua se dy persona të cilët kanë marrë vaksinën kineze kanë ndërruar jetë. Ky lajm duket se ka ndikuar shumë tek të moshuarit që do të vaksinohen me këtë vaksinë, pasi pamjet nga sheshi Skënderbej tregojnë zbrazin e sheshit dhe karrigeve. Tek sheshi Skënderbej është ngritur një prej stendave ku po bëhet vaksinimi, por frika pas dy vdekjeve i ka stepur të moshuarit për të vaksinuar, ndërsa vlen të theksohet se janë të shumta studime që tregojnë se kjo lloj vaksine nuk ka një efektivitet të mjaftueshëm për të përballë sëmundjes dhe vdekjes. Deri më tani, 56 njerëz kanë humbur jetën pasi u injektuan me vaksinat kineze, ndërsa para pak ditësh OBSH deklaroi se ka pak të dhëna mbi efektivitetin e kësaj vaksine. Kjo vlen pas këmbgulës së Kinës për të mos deklaruar të dhëna të sakta mbi këto vaksina, të cilat po përdoren nga shumë shtete dhe një prej tyre është edhe Shqipëria. Por edhe duke parë këtë situatë, Komiteti Teknik i Ekspertëve vijon me vaksinimin duke u shprehur se ende nuk ka të dhëna mbi fatalitetin e njerëzve dhe vaksinave. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.